Allahu ju shpërbleftë hoxhë për ligjëratën, vazhdoj me pyetje që na kanë ardhur inshallah. Pyetja e parë, selam alejkum për hoxhën e nderuar. Çfarë këshille do i jepni atyre njerëzve që njihen si të mirë, me moral dhe që u bëjnë mirë të tjerëve, por nuk e falin namazin, Allahu ju shpërbleftë. Alejkum Assalam wa Rahmetullahi wa Barakatuh. Në atë që ne besojmë, pa rrejt kërkon, pa u munue m'u shit, çka nuk je, kushdo që nuk falet është kafir. Edhe është mirë mos me rrejt njerëzit, as m'u munu m'u shit francuz me qitë kanë thonë, kanë thonë, s'kanë thonë, por Argumente të pakontestuara. Kushdo që e lën namazin ka bo kufër. Është i mirë morale, bën vepra të mira, tjera, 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 tamam, inshallah. Pastërtia e tij morale bëhet sebep për m'u rrëzu e fillu namaz. Që ka vepra të tjera të mira, inshallah, bëhen sebep me fillu me falë namaz. Por të gjitha veprat e tjera janë të pavlefshme nëse nuk ka namaz. Pse mund m'u bo sebep për me hi namaz, ka mundësi. Nëse e njëjta problematikë u sillet edhe te ata të cilët agjërojnë e nuk falen, dhe ata mundohen me bo me zor musliman, po nuk bëhet njeri musliman me zor. E mundohen me qitë mashtrim, hajde nëse s'llogaritet për namaz, mos llogaritet për këtu e në këtë pëllova. Kërkush në botë prej dijetarëve të sunetit nuk ka thonë si mos dënohet për, mos dënohet për namaz, në dënohet për namaz dhe mos dënohet për agjërim, kjo kot krejt. Kushdo që agjëron në atë rast, inshallah agjërimi i tina bëhet shkak për me nisë me u falë, pa derisa Nuk falet nuk ka vlerë. Kushdo që ka moral të mirë, vepra të mira, të tjera, të tjera, të tjera, por nuk falet. Inshallah që këto vepra i bëhen sebep për me nisë me falë, po derisa nuk ja nisë me falë, nuk ka kurrfarë dobie në ahiret prej qatyne vepra të mira që i ka bonë. A ka argument që këto ka mundësi me bo sebep për me nisë me falë? Ka argument, për shkak se nuk janë njëjtë, sikur ata të cilët as nuk falen, as nuk agjërojnë, Sikur ata të cilët agjërojnë po nuk falen, se ky që agjëron apet është më i mirë se sa ky që s'agjëron hiç, po nuk ka mrri niveli i duhur, i domosdoshëm, këtu është çështja. Në një transmetim të saktë në kohën kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë në Mekë dhe mushrikët kanë qenë të fuqishëm dhe muslimanët kanë qenë shumë të dobët, Fatimja, vajza e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka dashur të shkojë me e përqafu babën e vet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë tu fal afër Qabës. Këto mushrikë janë kanë ul përreth, edhe tu shku Fatimja me e, te baba i vet, u rrëzue edhe u vra shumë, ka ronë në zallë dhe u vra shumë. Këta mushrikë kanë nisë me zgërdhi, se këta që të kanë qef. Edhe kemi përmenë në disa ligjërata të kalume, Vetëm ai që në zemrën e tij ka prishje, gëzohet e zgërdhihet kur t'i ndodh keq diçka muslimanëve, se s'bën kështu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bënte dua, o Allah mos na bjer çështjen tonë në atë gjendje që me kesh me neve ata të cilët nuk janë muslimanë. Wa la tushmit bil a'da, kurse Musa alejhi selam kur ka lutë Allahu subhanahu wa taala, prej lutjeve që ka bo Allah mos mos e bë që armiqtë e mi me kesh me dobësinë ose me fatkeqësinë që më ka ndodhur mua. Kur mushrikët janë zgërdhit gjithë që po, se ata ka folin për drejtat e njeriut, çuditesh se këta sa shumë për të drejtat e njeriut, Ata i mysin fëmijët vetë i hanë e zihen të bëjnë me ta. Edhe kur u rrëzua Fatima ka qenë fëmijë i vogël, pa aty sa, sa njeri prish do me konë me kesh, që u rrëzu një fëmijë i vogël, pa marrë parasysh ku na është, e u vra. Kjo, kjo, këta njerëz smut, innemel mushrikune nexhes. Allah subhanahu wa taala ka thonë të flisina, të flliqt janë. Dhe në mesin e tyre ka qenë Ebu Sufjani, radiallahu anhu, në atë kohë ishte mushrik, edhe u çu ka shku e ka drejtue Fatimën, edhe e ka fshije dheun zallin që kanë gjitë në kamë dhe e ka drejtue për me shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur ka hi në islam Ebu Sufjani, e në thonë, Sahabët kanë bo be, kanë thonë pasha Allahun që kjo vepër u kon sebep që ka udhëzue masanej Abu Sufjani, thonë që, që kjo veprim i mirë duke mos qenë musliman, u bo shkak u bo sebep, pastaj ka udhëzu Allahu. Për të na themi, a shyqyr që ka moral e mirë, e ta rujt moral e mirë, ndoshta moral i mirë bo sebep kë Me udhëzue, bën vepra të mira, ndoshta i ndihmon fukarave, jetimave, etj, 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 dhe është e mundshme, se plot prej këtyre pabesimtarëve bën vepra të mira. Çka me bo, mos i humb ato vepra, ndihmohen, shyqyr që i ka, por inshallah ato bëhen shkak me fillu edhe namazin, nëse derisa nuk plotësohet edhe namazi, çështja e besimit është e pavlefshme, Allahu a'la wa a'lam.